Partit politike në shkruese të marveshjes së përzhinës arrin të dakordohen. Data e zgjedhjeve do të merret vesh më 31 gusht. Grujovski shkarkohet nga detyra, drejtoria e 5-te Ministrisë së Punëve të Brendshme ngelet pa kryeshef. 450 milion euro borxhi i ri përmes eurobonove, Ministria e Financave. Maqedonia mes 10 vendeve me borxhin më të ulët në Europë. Protesta në Tetov kundër deponisë, banorët ultimatum komunës për heqjen e saj. Reforma për drejtsinë në Shqipëri, ndërhyrja e eurokomisarit Han për afron palët. Daily Mail për jetën e presidentit turk, pallati 500 milion eurosh me 1000 dhoma. Pokémon Mania mbërriti edhe në Maqedoni, të rinjët të moshuar fillojnë gjuetin e përbindshave. Sot raundi i dytë i Ligës së Kampionëve, sfida Vardar Dinamo, Partizani Ferencvaros. Me mbrëma shikues të nderuar, do ta fillojmë këtë edicion informativ me një lajm të mirë, duke thënë se tashmë ka marrëveshje për përzhinën. Pas bisedave maratonike, katër partitë politike arritën marrëveshje për çështjet e hapura. Lajmin për këtë sot e dha edhe ambasadori amerikan Jess Bailey dhe se sipas tij partitë deri në fund të gushtit duhet të përcaktojnë datën për mbajtjen e zgjedhjeve. Por më tepër në linjë të drejtë për drejtë nga klubi i deputetëve kemi gazetarin ton Furkan Saliu, i cili do të na informojë më detajisht për këtë lajm. Po, përshëndetjeve. Më në fund, 4 partit më të mëdha në vend arrin marveshje që të shkohet në zgjedhje, nëse plëson kushtet në fund të vidit të shkohet në zgjedhje. Këtu me mua është deputeti PDSH-s Ymer Aliu dhe kush për mirë mund të nga tregoj se qa ka ndodhur mbrenda dhe se për çka partit janë marrë vesh për posa ti. Zotri Aliu, më në fund kemi marveshje. Për ka në unë parat që ka ndodhë deri tani, po jam adekuat që të je përgjigje. Mirë po, parat që do të ndodhë ma andej, sigurisht që janë tre partit tjera, cilat do të formojnë qeverin të quajtur qeverit përgjinës. Mos harrojmë se këto negociata, këto dy muajt e fundit, u bënë për shkak të dështimit të këtyre tre partive, të cilat paraprakisht ishin në një koalicion qeverisës që duheshte të organizojnë zgjedhje kredibile. Partia Demokratike Shqiptare është pjesë e kësaj tavoline për shkak të garancave të forta të faktorit ndërkombëtar se do të organizohen zgjedhje të fairt, lira dhe kredibile. Që një herë përgjithmonë, në veçantë të shqiptarët, kemi zgjedhje të cilat do të reflektojnë vullnetin e qytetarëve shqiptarë, jo si deri tani mbushjet kutive, falsifikim të materialeve zgjedhore. Për shkak të konkretisht, u dakorduan sot? Duke prej të lista votuzve, çështja e sigurisht qeveria e cila duhet të organizoj zgjedhjet, temat përsa i përket mediumeve janë çështjet kryesore për cilat u arrit marveshja. Mos harrojmë se Partia Demokratike Shqiptare që në fillim ka shpreh mos besim të thellë përsa i përket institucioneve të cilat duhet të implementojnë marveshje. Është Ministria Punëve të Mbrendshme e cila e furnizon Komisioni Shtetëror Zgjedhor me material apo me listën e votuzve, dhe sigurisht që janë këta tre partit, deri tani dy, dhe do jenë tre, të cilat janë përgjegjës apo janë pjesë e qeverisë dhe i kontrollojnë ato institucione. Partia Demokratike Shqiptare është krah për krah me faktorin ndërkombëtar dhe janë vetëm garancat e faktorit ndërkombëtar ata që kushtimisht tonë e detyrojnë Partinë Demokratike Shqiptare që të pranojë këtë marrëveshje. Ne vazhdojmë të jemi mosbesues se këta tre parti që ishin qeveri dhe do të jenë në qeverinë e ardhshme do ta implementojnë këtë marrëveshje. Partia Demokratike Shqiptare refuzoi ofertën për pjesëmarrjen këtë qeveri për shkaqe parimore politike. Oferta për Partinë Demokratike Shqiptare ishte jo adekuate për pjesëmarrjen të opozitës shqiptare në çfarëdo qeveri, po përfshi edhe këtë qeveri. Doli me njëherë në lajmët e para kur arritën se është arritur marveshje, doli një informacion se Ministri Punëve të Mbrendshme në qeverin të teknike do jetë shqiptar, por biseduam edhe para prakisht, nuk doli të jetë ashtu. Jo, është dispozita që parashe që prej shpalljes rezultateve zyrtare pas zgjedhjeve, deri në zgjedhjen e qeverisë së re, zëvendës ministrat tjenë të tullë heqin me ministrit. Nuk ka të bëjmë me afat më të gjatë. Pasi që gjithë ministrat dhe zëvendës ministrat që parashien në qeverin kushtimisht thonë të përzhinës, duhet të japin dorëheqje pas shpalljes rezultateve zgjedhore. Që nuk kupton se nuk duhet të krijohet shprastir institucional. Faleminderit. Pra jeve të
të bëjmë një përmbledhje të shkurtër. Partitu dakorduan që 100 ditë para zgjedhjeve do të formohet pra qeveria që do t'i organizojë zgjedhjet. Ligji që VMRO do përmbledhë dhe BDI e Sollën do të suspendohet, ligji për kompetencat e MPB-s do të suspendohet deri më 1 janar ku duhet edhe të përfundojnë zgjedhjet. Takimi i radhës i partive është parashikuar për 31 gusht, ku do të bisedohet pikërisht për datën e zgjedhjeve dhe për atë se a janë përmbushur kushtet që të shkohet në zgjedhje. Menjëherë, ajo që ishte një pikë ku të gjitha partitë u ndeshëshin ishte edhe se kur do të japin dorëheqje ministrat e qeverisë teknike. Tashmë kanë arritur marrëveshje që ministrat të japin dorëheqje menjëherë pas përfundimit të zgjedhjeve. Kjo është pak ka shumë ajo për të cilën partit arritën marrëveshje gjatë ditës së sotshme. Besoj që për këtë temë do të bisedojmë edhe sonte në emisionin Klik Plus. Evim. Por ndërkohë Furkan unë do të cilë edhe disa deklarata që i kanë thënë përfaqësuesit e grupeve të punës në bisedimet për zbatimin e marrëveshjes së Përzhinës. Përfaqësuesi i VMRO DPMNE-s Nikola Todorov ka thënë se partia e tyre është e kënaqur nga arritja e marrëveshjes që i jep fund krizës politike. Sipas tij, më në fund qytetarët përmes zgjedhjeve do të mund që të zgjedhin qeverinë dhe do të përkrahin projekte konkrete në vend të veprimeve destruktive. Todorov tha se me marrëveshje i pamundësohet LSDM-s që të bëjë spastrime partijake në Ministrinë e Punëve të Brendshme. Ndërkohë, Radmila Sheqerinska, përfaqësuesja e LSDM-s, theksoi se qeveria teknike rikthehet dhe se sipas saj do të sigurohet se a ka kushte për mbajtjen e zgjedhjeve. Ndërkohë, ajo mëtej ka thënë se të gjitha vendimet e njëanshme të ndërmarra nga VMRO, DPMNE dhe BDI do të tërhiqen. Sot ka folur edhe ambasadori i Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Maqedoni, Jess Bailey, i cili ka qenë edhe në Tryezën ku janë mbajtur bisedimet. Ai ka thënë se ka lajme të mira, pra që është arritja e marrëveshjes dhe sipas tij partitë politike janë marrë vesh që më datë 31 gusht të përcaktojnë datën e zgjedhjeve dhe se qeveria teknike do duhet të zgjidhet 100 ditë para mbajtjes së këtyre të fundit. Një fluks informacionesh nga arritja e marrëveshjes së shumë pritur mes grupeve punuese, por ndërkohë, nëse do të ketë informacione të tjera, ne do t'i sillim gjatë këtij edicioni informativ. Ndërkohë do duhet të vazhdojmë edhe me ngjarje të tjera të ditës së sotme ku Goran Grujovski, shefi i drejtorisë së 5 të Ministrisë së Punëve të Brendshme, është shkarkuar nga detyra. Këtë e theksoi sot ministri i Brendshëm Mitko Çafkov. Ai informoi edhe për aksionin e sotëm policor të quajtur Hiena, ku janë arrestuar një grupi trafikantëve të lëndëve narkotike. Ministria e Brendshme Prim Brëm nuk ka shef të drejtorisë së 5, pasi që është shkarkuar shefi deritanishëm Goran Grujovski, i cili është i dyshuar nga Prokuroria Publike Speciale për rastin Fortesa, lidhur me zgjësimin e pajisjeve të përgjimeve në Ministrinë e Punëve të Brendshme. Ministri i Brendshëm Mitko Çafkov tha se Grujovski Çëm Brëm është shkarkuar nga detyra. Që nga mbrëm nuk është në krye të drejtorisë së 5, a është në punë, për momentin është në pushim mjekësor, dje u lajmërua në punë, sot nuk kemi informata është në punë, dje e ndërprerë pushimin dhe shfrytëzuam rastin ta shkarkojmë nga kjo detyrë. Grujovski nga kjo detyrë ishte suspenduar nga ish-ministri i Brendshëm Oliver Spasovski. Me publikimin e rastit Fortesa nga Prokuroria Publike Speciale, ndajti ju shpall mas para burgimi. Më pas para burgim shtëpiak dhe se ai ishte njërin nga personat që u la e lirë pas vendimit për falje nga presidenti Ivanov. Qëllimi i preskonferencës së Ministrisë së Punëve të Brendshme ishte aksioni Hiena. Me që rast janë arrestuar 14 persona gjatë bastisjeve në 24 lokacione në Veles, Gjevgjeli, Negotin dhe Shkup. Ky grup dyshohet për veprat të ndryshme penale, si grabitje, prodhimtarit të pautorizuar dhe vënje në qarkullim të lëndëve narkotike, si dhe veprimtarit të tjera kriminale. Organizatorët i grupit kriminal janë tre grupe nga Velesi, prej të cilëve është njëri i punësuar në sektorin e punëve të mbrojtshme në Veles. Ky grup ka vepruar që nga fillimi i vitit 2015 në nivel nacional dhe ndërkombëtar. Ministri i Brendshëm Çafkov foli edhe për akuzat dhe publikimin e disa fotove nga lidhja socialdemokrate e Maqedonisë në manastir, ku një punonjëse policie nga manastiri shihet në fotografi duke shtënë me armë automatike në dasmën e saj. Çafkov theksoi se arma me të cilën u pa në dorë sekretaresha nuk është armë zyrtare, por ai tha se rasti po hetohet.
Ndërsa kryetari i komunës së Manastirit Vladimir Taleski sot është paraqitur në prokurorin speciale, ku për 3 orë është marrë në bisedë nga një prokuror i saj lidhur me rastin transportuesi që ka të bëjë me tender, përmes të cilëve janë keq përdorur qindra mijëra euro. Por Taleski tha se është rasti montuar dhe se nuk ndjehet fajtor. Për më shumë se 2 orë, krej komunës së Manastirit Vladimir Taleski është marrë në pyetje në prokurorin publike speciale. Ai pas daljes theksoi se nuk dihet fajtor për manipulim të mjeteve të destinuar për transportin e nxënësve. Dhe kësë rauti zede në nametnat? Bëhet fjallë për procedurë të imponuar dhe nuk mundet në bazë të një incizimi të bëhet një fushatë të këtil shpifjesh. Nuk ka mundësi që të konstruktohet një kurs të tillë politik, duke u bazuar në një incizim. Komuna e Manastirit punon në bazë të ligjit, nuk kemi bërë asnjë shkelje ligjore. Gjithçka është transparente dhe këtë ne do ta vërtetojmë. Talevski nesër i përfundon para burgimit shtëpiak 30 ditor, pas çka do dihet nëse prokuroria speciale do kërkoj vazhdimin e para burgimit, apo nëse Talevski do lihet të mbrohet në liri. Talevski është i dyshuari kryesor në rastin transportuesi të prokurorisë speciale së bashku me 22 persona të tjerë. Akuzën ndaj tij nga PPS është ngritur dhe duke marrë në bazë materialet e përgjimeve, ku ai përmendet në njërën prej tyre. Sovjet të futit 2010-ta, pod opozicija o vijemu izvršil e pritisok dhe gismeni tije dogovor i on raspishu atë tender kështë të privatni prevoznici se uat në Stranko. Da, dhe ten, koj bil na eftin toj? Cenata ja spushtat vo odnos 1 sprema 10 na nekoj mesta. Nekde 1 sprema 5, nekde 1 sprema 3. Da, da, da. I kopilimo me se da si go pokrije kriminalot, napukal pošto dolgo do 2010-ta od prilika kon Transkop 36 milioni denari, 22 milioni kon privatnive. I sega, bara preku zel spravo, со поддршка од Коце се разбира, кој ние да му ги покриеме долговите. Сите работи дава поддршка и само да те намет. Кретари комунës së Manastirit në rastin transportuese dyshohet për keq përdorim 360.000 euro për mes tendereve për transportin e nxënësve. Talevski pas 2 orëve në gjykat u largua në shoqërinë e avokatit të tij Nikola Dodevski, që është dhe avokati i ish-kryeministrit Nikola Gurevski, dhe shumë zurtarve nga radhët e vëmërot DPMNE-s. Askush nuk do të amnistohet për huamarrjen e palishme, thotë ish-ministri Kiren Aumov. Ai bëri thirrje ministrit të drejtësisë të prononcohet për vlefshmëri ligjore të huamarrjes. Ndërkaq nga partia në pushtet, VMRO DPMNE përmes një kumtese theksojnë se pushteti nuk ka përgjigje për, siç thonë, terrorizmin financiar që po e bën opozita. LSDM opozitare i bëri thirrje ministrit të drejtësisë për të prononcuar publikisht në lidhje me atë se a ka dhënë Ministria e Drejtësisë mendim ligjor për vlefshmërinë ligjore për hedhjen në treg të euroobligacionit. Askush nuk do të amnistohet për huamarrjen e palishme, thot ish-ministri shtesë i financave Kiren Aumov. Nëse edhe sot ministri i drejtësisë nuk del për të sqaruar më dyshje, konsiderojmë se ai dhe partia e tij, BDI, janë të përfshirë gjithashtu në krimin financiar që e ka bërë VMRO DPMNE-ja me urdhër të Nikola Gruevskit. Kanë reaguar nga VMRO DPMNE-ja, prej ku thonë se LSDM-ja udhëhequr nga krimineli i falur Zoran Zaev nuk mund të pranoj se Republika e Maqedonisë arrin të gjej përgjigje efektive kundër përpjekjeve të tyre për terrorizëm financiar. Nga Ministria e Financave dje përmes një komunikate reaguan duke thënë se për shkak të opozitës, çmimin e kamatës së lartë të euroobligacionit do ta paguajnë qytetarët e Maqedonisë. Nëse opozita do të bënte obstrukcione, qëllim këqia dhe pengesa, duke pasur parasysh interesin fillestar të madh të investitorëve, norma interesit do të ishte më e favorshme, gjegjësisht do të ishte 95% në vit, në përputhje me pritjet e analistëve ndërkombëtar për investime. Nga ministria shtojnë se fondet e euroobligacionit do të përdoren për nevojat e buxhetit në vitet 2016 dhe 2017, si dhe për shlyerjen e borxheve. Nga Lidhja Demokratike Pavle Trajanovit njoftuan se do të propozojnë që çdo vendim për huamarrjet e ardhshme të miratohet nga Kuvendi i Republikës së Maqedonisë. Me euroobligacionin në vlerë prej 450 milion eurove që Maqedonia sot e hodhi në shitje, se cili qytetar i vendit do të ketë borxh kreditorëve të huaj rreth 300 euro më shumë në krahasim me borxhin e akumuluar deri tani.
Ish guvernatori i Bankës Popullore të Republikës së Maqedonisë, Petar Goshev, deklaroi se këto mjete financiare qeveria do t'i shfrytëzojë për të blerë zgjedhjet. Ndërkaq që Ljupço Zikov konsideron se në rast se qeveria nuk do ta kishte marrë këtë vendim, ekonomia e Maqedonisë do të ballafaqohej me kolaps. Ministria e Financave konfirmoi se euroobligacioni i ri është në vlerë prej 450 milion eurove, me kamat prej 5.6% dhe i njëjti duhet të kthehet në afat prej 7 viteve. Në kumtes thuhet se parat do të shfrytëzohen për nevojat e buxhetit të shtetit, por ish guvernatori Bankës Popullore të Republikës së Maqedonisë dhe një herazi edhe ish ministri financave Petar Goshev konsideron se parat prej huamarrjes së re do të përdoren para së gjithash për blerjen e zgjedhjeve. Këto para i duhen pushtetit për të blerë edhe një cikël të re të zgjedhjeve, e jo për të plotësuar nevojat e buxhetit. Termi buxhet është term i përgjithshëm dhe nuk qartëson asgjë. Petar Goshev paralajmëroi se për shkak të politikave të këqija të qeverisë, pret që të vazhdoj trendi shpërngulljes së të rinjeve nga shteti. Ai shtoi se do të betonizojnë rrogat minimale në vlerë prej 150 deri 200 eurove për personat që do të mbeten në vend, dhe se në përgjithësi Maqedonia do të bëjë regres në krahasim me vendet me të cilët para disa viteve ka qenë barabartë. Kurse Ljupço Zikov nga gazeta Kapital deklaroi se nëse qeveria nuk do të merrte këtë huamarrje, atëherë vendi do të rrezikojë nga kolapsi ekonomik. Po të besonim kryeministrit Emil Dimitriev, do të ndodhte kolaps ekonomik. Nëse në Maqedoni ka 120.000, 150.000 apo 60.000 administrator publik, nëse ka 75.000 familjar të cilët merren me buqësi, atëherë target janë diku rreth 250.000 qytetar. Nëse keni transfere sociale, nëse keni pensionist, para mendoni çfarë do të ndodhë nëse këto transfere nuk do të kryejë 1, 2 apo 3 muaj. Për ndryshe, burime qeveritare bëjnë të ditur se gjatë hedhjes në treg të euroobligacionit janë respektuar të gjitha rregullat ligjore në pajtueshmëri me Ministrinë e Drejtësisë dhe përfaqësuesit ligjor të qeverisë. Ndërkohë, Ministria e Financave i demanton pohimet se me huamarrjen e re Maqedonia ka hyrë në borxh më shumë se sa që mund ta përballojë ekonomia e vendit. Në njoftimin e sotëm thuhet se niveli i borxhit të Maqedonisë është i moderuar dhe në rast se llogariten mjetet e eurobondit, si dhe për të referuar të dhënave të Eurostat, vendi ndodhet në mesin e 10 vendeve me borxhin publik më të ulët në Europë dhe atë në 50% të prodhimit të brendshëm vendor. Nga Ministria e Financave theksojnë se eurobondi në këto kushte politike turbulente do të sigurojë stabilitet makroekonomik. Kalojmë në një temë tjetër, se a ka ndikim në rajon dhe Maqedoni tentimi për grusht shtet në Turqi ishte tema emisionit debativ të mbrëmshëm Klik Plus. Mysafirët debatuan rreth asaj se a ngjajnë pushteti i Erdoganit me atë të Gruevskit dhe sa ndikim Erdogani ka tek shqiptarët. Në Maqedoni ka ndikime politike turke dhe kjo manifestohet në aspektin fetar, por edhe përmes projekteve të ndryshme kulturore, theksuan analistët politik në debatin Klik Plus. Njohësi i zhvillimeve politike, Bedin Zymberi, thot se situata e Turqisë nga ajo e Maqedonisë ka një dallim të madh. Tu ka një dallim të madh, për shkak se në Turqi u zhvillu një luft për pushtet. Themi, pala tjetër, deshi ta merë pushtetin me fuqi, jo për mes votës popullit, por me fuqi do thot me atë që bërin. Për dallim në Maqedoni, ku Maqedonia deshtit shfrizon viktima për të mbajt pushtetin. Ndërsa, lidhur me çështjen se a kanë gjashmëri mes pushtetit e Erdoganit dhe atij të Gruevskit, eksperti për çështje ndërkombëtare, Murat Aliu, theksoi se një krahasim midis këtyre dy liderëve nuk është i drejtë. Recep Tayyip Erdogan nuk përdor religionin për qëndruar në pushtet, por uakten hakun dhe të drejtën tavanin sociologjik islamik dhe konservator i cili ju mor gjatë periodës dhe ideologjisë kemaliste. Kurse sa i përket ish kryeministit Gruevski, besoj që ka asi keqpërdorime. Publicisti Niazi Muhamedi mendon se nuk mund të bëhet një krahasim midis dy liderëve me premisa diktatorësh. Gjafjala nuk duhet ne disa që kanë premisa djefshale veprimi është diktatorët, të zgjedhin tash cili është diktator më i mirë ose më i butë, më i dobishëm, më i frikshëm, janë çështje gjëra. Begim Laçin nga Agjencia e Lajmeve Anadolu theksoi se shqiptarët nuk duhet të frikohen për humbjen e identitetit pas debateve për ndikimin turk në shoqëritë e Ballkanit. Në shekullin 21 ku e tër bota po bëhet një fshat
global, mu frigu prej prishjes identitetit indi shqiptar, mu mdoken këto gjëna pak sa naive me besu, seriozisht të kam. Të gjithë musafirët ishin të njëjtit mendim se stabiliteti i Turqisë është shumë i rëndësishëm për rajonin e Ballkanit. Ju përmendët shqiptarët. Pas paralajmërimit të kreut të Kongresit Botëror Maqedonas, Todor Petrov se nuk heq dorë nga iniciativa për vendosjen e kryqit në Butel, ka reaguar këshilltari i Bashkimit Demokratik për Integrim në Butel. Ndërsa kryetari i qytetit të Shkupit, Kose Trajanovski, i u shmang pyetjes së bërë nga Televizioni 21. Nuk ka nevoj të vendosin kryqe, por të investohë në projekte infrastrukturore dhe projekte zhvillimore për qytetarët, u përgjish Naim Saliu, këshiltari i BD-s, në komunën e Butelit pas paralajmërimit të Kongresit Botëror Maqedonas, Todor Petrov, se nuk heq dorë nga vendosja i kryqit në hyrje të Butelit. Todor Petrov është mirë nëse ka mundësit në asjele mjetë që banorët të komunës e Butelit pa marë prasish cilit nacionalitit janë që të investon në për qerve, në për shkolla, edhe në për infrastruktur, që ne ta kemi në jetë më të mirë, se ne ashtu jetëm në situatë jetë mirë, jetë lakmushme, gjitha sferët e jetës. Edhe ne kemi nevoj për jetë më të mirë, nuk kemi nevoj për kryqe. Por kryetari qytetit të Shkupit, Kocë Trajanovski, i u shmang pyetjes e Televizionit 21, lidhur me paralajmërimin e Petrovit, duke mos dhën asnjë përgjigje. Извинявам, трудно. Бирите да кажа. Да, благодаря. Ну, ви благодарим. Todor Petrov dje tha se në afat të shkutur do të vjojnë punimet e ngelora për vendosjen e kryqit. Vendimi ekziston në organet kompetente dhe si pas ligjit mendojmë se në një afat të shkutur do të realizohet. Shpresojmë që kur do të plotësohen kushtet, do të fillojnë punimet e mbetura. Këshilli Komunal i Butelit në muajin shkurt të këtij viti dha drejtjeshile vendosjen e këtij simboli dhe atë duke e kaluar në seancë i pajisje urbane. Ky vendim nxiti reagime dhe protesta, ndërsa rasti shkoi edhe në gjykatën kushtetuese me iniciativë të kryetarit të komunës së Strugës, Ziadin Sela, por deri tani nga kjo gjykatë nuk janë deklaruar. Ndërkohë, lajmi i radhës vjen nga qyteti i Tetovës, ku dhjetra qytetar protestuan kundër lokacionit të pikës së ngarkim-shkarkimit të mbeturinave në hyrje të qytetit. Ata theksuan se kjo është një deponi që përbën kërcënim për jetën e tyre, e nga komuna e Tetovës bën me dije se janë duke u munduar që ta zgjidhin këtë problem. Bërloku i grumbulluar në hyrje të qytetit të Tetovës përfundoi në hyrje të objektit të komunës. Bonorët e revoltuar nga era, tymi dhe kërcënimi për sëmundjet të ndryshme e bën këtë në shenjë proteste, duke kërkuar zgjidhje ditë më parë. Edhe turpi i madh, unë kam marrë pushim para 3 muajve, mos dash të marr me qira, shtëpi prej erës nuk rihet aty. Organizatorët e protestës detyrimisht kërkojnë një dislokim për largimin e tërësishëm të deponisë në hyrje të qytetit. Mandati juaj po përfundon, ndërsa pyetja jon është: kur e keni në plan të merreni me punët e komunës? Ne jemi këtu që t'ju themi, largo deponin, largo deponin, e jo të dislokosh. E këtë proteste mbështeti dhe një nga organizatat më të zëshme për mbrojtje të ambientit në Maqedoni. Kryetari kësaj organizate, Arjeni Xhaferi, thotë se deponia po e ndot jo vetëm tokën, por edhe ajrin, pasi që kohëve të fundit edhe po vjen në flak mbeturinat. Djegja e mbeturinave ku ka edhe mbeturina mjekësore rëndon edhe më tepër ndotjen e ajrit. Nuk është se kërkojmë ndonjë gjë shumë të veçantë, kërkojmë nga kryetaria e komunës të përmbahet premtimeve me të cilat i mori votat tona, na premtoi një qytet më të pastër, na premtoi një mjedis më të shëndosh jetësor, na premtoi jetë më cilësore. Por kjo që po na jep nuk është ajo që ne kërkojmë. Drejtori i ndërmarrjes publike komunale të Tetovës, Xhelal Ceka, thot se përpunohet për zgjidhjen e këtij problemi. Ne punojmë në mënyrë shumë paralele në zgjidhjen në ditë drejtime të probleme, në zgjidhje afashkurte të këtij problemi dhe afatgjatë. Në problemin e zgjidhjes afatgjatë do të është e vetmja komunë që ka marrë leje për selektim dhe të mbeturinave. Ndërsa pas insistimit të vazhdueshëm të gazetarit të Televizionit 21, arritëm që të marrim përgjigje ministrit të mjedisit jetësor Bashkim Ameti, edhe ai
premton se do të ketë zgjidhje për deponin. Zëri i qytetarëve gjithsesi duhet të dëgjohet, të shohim edhe mundësitë tona dhe të shtetit, kapacitetet e përgjithshme të shohim se çka mund të ndihmojmë, të përmirësojmë në atë drejtim. Banorët nuk përjashtuan mundësinë e përsëritjes e protestave dhe ndërmarrjen e masave më radikale. Menaxhimi me mbeturinat u bë dhe më problem që nga mbyllja e rrugës së të shtëpisë në deponin rajonale Rusino. Ndoshta nuk e keni vërejtur mirë, po fenomeni botëror loja Pokémon Go mbërritje edhe në Maqedoni. Njerëz të grup moshave të ndryshme me telefonat celular shëtisin rrugve me një qëllim të vetëm, të mbledhin sa më shumë Pokémon të rrallë. Për momentin gjenime këtu në parkun e qytetit, ku po shofim se 10 qytetar janë duke luajtur lojën Pokémon Go. Këtë lojë e ka kapluar shumë qytetar në gjithë anëmban botës. Studenti Nikola thot se ka 5 ditë që nuk mund të ndajt nga celulari i ti, sepse aktivisht luan lojën Pokémon Go. Në park kërdi me biciklet, me kafe në dorë, për të mbledhur ndë një Pokémon. Si pas ti, parku është një vend me mundësi të mira për të mbledhur Pokémon. Kështë rabotëm, da, ka pola lujet e dhe nojve igra. Në punë shosë gjysme njerëzve luajnë Pokémon, nuk më ka ndodhur të gaboj në punë gjatë lojës. Luaj 5 ditë në radhë dhe shanset që të ndodhin gabimi janë me të vërtetë të më dha. Bëhet fjalë për lojën e re nga Nintendo, Pokémon Go, e cila u lëshua në përdorim para disa javëve dhe së shpejti arriti që të bëhet fenomen botëror. Rregullat thonë se lojtarët duhet të mbledhin sa më shumë Pokémon, të cilat futen në jetën reale përmes kamerës së telefonit celular. Pokémonët mund të gjendet gjithkund, pas përmendorave në rrugë, në obor, në shitore dhe muze. Shumë fëmijë janë të kyçur në këtë lojë, luajnë gjatë gjithë ditës dhe gjithkund. Mirë po nga kjo lojë nuk janë të përjashtuar edhe të moshuarit, që ja lejojnë vetes këtë komoditet, kurse Pokémonët i mbledhin me veturë dhe biçikletë. Ku çasto vigrash? Pa po 3-4. Luaj nga 3 deri 4 orë në ditë. Po, këtu janë më të mirët. Edna nedela do se asu migral. Deri tani kam luajtur një javë, kam jetuar shumë njerëz që të luajnë të njëjtën lojë. Të mos ekzistonte kjo lojë, nuk do të kisha njoftuar kaq shumë njerëz. Mendoj që kjo është një lojë shumë e mirë. Të shtunën në qendrën e Shkupit, siç mësoi televizioni 21, do të organizohet një gjuetim masive e Pokémonëve. Lojtarët janë të lidhur me rrjetet sociale dhe për momentin ka rreth 3000 lojtarë, ndërsa numri i tyre rritet vazhdimisht. Këtë ditë mediat në Bosnjë dhe Hercegovinë paralajmëruan mbledhësit e Pokémonëve për të qëndruar larg fushave të minuara, pasi lojtarët lokal në kërkim të krijesave virtuale kanë shkuar edhe në mal, duke rrezikuar kështu edhe jetën. Lajme të pazakonta vijnë edhe nga anët e botës, në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, një vozitës duke dashur të mbledh Pokémon pa dashje është ndeshur me një vetur policie. Mbrëmu zhvilluan 9 ndeshjet e para të raundit të dytë të kualifikues të Ligës e Kampionve. Fitoria më e thellë ishte ajo e skuadrës nga Danimarka, Kopenhagen, ndaj Crusaders të Anglisë me rezultatin 6-0. Sot do zhvillohen gjithsej 9 ndeshjet të tjera, me çka përmbyllet raundi i dytë kualifikues. Ndër këto ndeshje, kampioni i Maqedonisë në futboll Vardari do të jetë mysafiri Dinamos së Zagrebit. Vardari, sipas trajnerit të tij, mban shpresa në 90 minutën që do të luhet me Kroacinë me fillim në orën 20:45 minuta. Partizani i Shqipërisë do të mirëpritet në Hungari ku do të përballet me klubin e futbollit Ferencvaros. Partitë politike në shkruese të marrëveshjes së përzhinës arrin të dakordohen. Data e zgjedhjeve do të merret vesh më 31 gusht. Grujovski shkarkohet nga detyra, drejtoria e 5-të Ministrisë së Punëve të Brendshme ngelet pa kryeshef. 450 milion euro borxhi i ri përmes eurobonëve, Ministria e Financave. Maqedonia mes 10 vendeve me borxhin më të ulët në Europë. Protesta në Tetov kundër deponisë, banorët ultimatum komunës për heqjen e saj.
Pas pak në emisionin 10 minuta e ftuar Lupqo Zikov, analist. Ju falenderojmë që përzjodhët televizionin 21 të informojni me ngjarjet më të fundit. Mirëmbëjtje.